E ditë se cili një kufi ndoshta. A di çka jam tu me shku. Çka kesh tu menduar Agnes, më po. Fal që ju ndërpriva, thash me hap një qendër rehabilituese për komentues, me atë energjinë teme pozitive, m'ju fol, mi këshillu, mos i merrni senet ashtu. Po, mendoj që mund të realitetin e pozitive. Po, seriozisht mendoj që ta rihapi si organizatë qeveritare, a mundem, avokat? Unë e veç po kom ndru. A di se sa jetën e kisha pshtua, i sa njerëz i kisha hek prej depresionit. Unë po kom ndru, mos po të aty komentus qërë kja. Nga ajo që e kemi cilësu si negative, sot është pozitive. Një, më një, një, fundi lumtur, a që shush ajo? Qërë mu e para i vlerësoj njerëz që kanë ide të ndryshme për bizniset ndryshme, se farë... Po, ky biznis që ka shumë i... Po, kështu që është një ide nuk e ka o... Muj po, është diçka që nuk e ka bo dikush. Muj i parë falas. Edhe rregullimin e dokumentave biznesit ta bo zyrja e me kifri. Shumë faleminderit. Që ka dikush që më vjen ndaj naj kushte ti. Unë ti ushtroj nëse dojnë ata në punë, por... Kështu që edhe ti ju, a më në llogarit në në të ju? Jo, fill trunin me jërë. Agnesa ma bën një reklamë diçka në televizion, në rregull, pa problem, Dafina, Jo, ti të bo reklama, ti veç filla pe nestrit. Ti veç çele një xhiro llogarit parët.